Dhe pse i vetmi shqiptar në parlamentin e Serbis, Shaip Kamberi nuk ka ngruar të përplaset me presidentin e Serbis, Aleksandar Vučić, për Kosovën. Shaip Kamberi ka kritikuar qasjen e Vučić ndaj dialogut me Kosovën dhe sulmet që i bën ai Albin Kurtit, kryeminister i Kosovës. Janë këto pamjet nga debati që u zhvillua për 2 ditë me radhë në parlamentin e Serbis, ku diskutua për Kosovën e ku nuk munguan as përplasjet mes deputetëve të parlamentit të Serbis. Për të folur më shumë, do të kem në lidhje të drejt për drejt në këto momente, Shaip Kamberin, deputet shqiptar në parlamentin e Serbis. Zoti Kamberi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Në momentin e parë që pas ato sherrën brenda deputetëve të parlamentit të Serbisë, menjëherë në fakt më shkoi mendja ke ju si vetmi shqiptar aty brenda. Duket se edhe reagimet e të gjithëve kanë qenë të shumta ndaj fjalës tuaj. Pra edhe pse zihen me njëri tjetrin, pati një solidaritet kundër jush kur morët fjalën. Të ndjehet ndonjëherë i friksuar, edhe kërcënimet nuk kanë munguar ndaj jush? Është një fakt i pamohueshëm se derisa nuk bën marrëveshje me Kosovën, derisa tema Kosovës nuk do të hiqet nga rendi i ditës në Serbi, ajo nuk mund të demokratizohet. Në fakt të cilin e dëshmoi edhe seanca e fundit e parlamentit në Beograd, se pozitë dhe opozitë kanë ngaruar me zveti, edhe opozita e djathtë, por edhe opozita ashtu quajtur pro-evropiane, ka ngaruar me zveti me qëndrimet sa më të forta në drejtim të Kosovës. Prandaj një atmosferë e tillë, e cila është iluzionare, do të kisha thënë, e cila fare nuk merr parasysh realitetin e krijuar në 99-ën, e cila akoma mendon se do t'i bindë shqiptarët të kthehen në regjimin e Serbisë, nuk është në gjendje të zgjidhë çështjen e Kosovës. Prandaj edhe fjala tjetër, e cila shkon në drejtim prej tjetër, siç e pata unë, për të ftuar ata që të ballafaqohen me realitetin, për të ftuar që të shohin të shqiptarët bashkëbisedues me të cilën duhet të diskutojnë problemet, has në rezistencë nga të gjitha anët. Presidenti Vučić nuk ngurroi që dal me akuza të cilat nuk qëndrojnë për faktin se gjoja e kam quajtur popullin serb genocidal. Është fakt që unë në parlament, në legjislacionin e kaluar, kam paraqitë rezolut për atë fakti që Serbia duhet ta njohë genocidin në Srebrenicë dhe krimet e kryera në Kosovë, por nuk kam thënë që populli serb është genocidal. Në emër të popullit serb janë kryer krime lufte dhe në emër të një politike të ndërtimit të Serbisë së Madhe, po, në fakt janë kryer krime lufte dhe është kryer genocid në Srebrenicë. Por ta akuzon dikush i cili është i njohur për deklaratën e tij famoze, do t'i vrasim 100 boshnjak për një serb, e që është fashiste, të cilën deklaratë kanë dhënë vetëm nazistët e Hitlerit dhe Aleksandar Vučić në vitet e rinisë së vet e ka përsëritur kur ishte lufta në Bosnjë. Pra është një atmosferë, ishte një atmosferë shumë e tendosur, në radhë parë një konflikt mes tyre se cili do të jetë më patriot dhe më antishqiptar, më anti-Kosovë, dhe natyrisht në tonet që unë i fata nuk hasi në mirë kuptim aty. E kuptoj. Zoti Kamberi, shihet një farë urrëtie e Aleksandar Vučić ndaj Albin Kurtit si individ, edhe si individ, jo vetëm si kryeministër i Kosovës. Thjesht është propaganda që bën Vučić vazhdimisht, apo vërtet ai e ka atë urrëtie ndaj Kurtit? O, që nga fillimi i dialogut me Albin Kurtin, kur Vučić është hasur në kundërshtime të forta nga kryeministri i Kosovës, ai e fillon një propagandë duke e quajtur atë edhe terrorist edhe monstrum në një rast. Por duket se Aleksandar Vučić ka problem në fakti që idejt e tij rreth marrëveshjes Kosovës nuk po shkojnë përpara. Prandaj edhe shpreh këtë urrëtie. Presidenti i Serbisë në parlament e shpreh zhgënjimin e vet pse Serbia e ka liruar nga burgu Albin Kurtit. Dhe në vend që shpreh një zhgënjim pse politika serbe ka qenë represive me dekada në Kosovë, dhe ajo është fajtoria kryesore për atë që po ndodhë në Kosovë dhe për krizën që po ndodhë në Kosovë. Ky është edhe vështrimi im në atë se në raportin që ne e morëm, raportin për bisedimet me Kosovën e që kanë bëjnë në periudën shtator deri në janar të këti viti, flitet për
pajtësin e shqiptarëve dhe në, konkretisht e Albin Kurtit për atë që po ndodhë në Kosovë, dhe unë mundohat të tërheqë në vëmendje se nuk është kriza e Kosovës e që ka filluar vitin e kaluar. Kriza e Kosovës datën që nga viti 1912 dhe fajtor kryesor për këtë është politika represive e servisë e cila njëri dhe duhet të pranoj fajin e vetë të ullet në shqiptarë të bisedojnë këtë drejtën këtë qështje. Por, s'pa ku seanta fundit dëshmoj që akoma në Beograd nuk ka një zgjedhësi të realitetit dhe një zgjedhësi e cila do të duhet bisedimet me shqiptarët i urejtë në formë tjetër. E kuptoj, një nga pikat apo kushtet që Albin Kurti të paktën, ma e sa dëgjuam në parlament, i vendosi Serbisë për asociacionin, ishte reciprociteti me shqiptarët e Luginës së Preshevës. Këtë gjithë të tjilë duket se Vučić e hodhi poshtë në parlament. Vučić nuk do të vendosë kur par paralelizman mes kërkesëve të shqiptarëve në Luginë Preshevës, e që janë legjitime, të bazuar edhe në legjislacionin aktual serb, dhe kërkesëve që ja i shtronë për serbët e Kosovës. Temi në politikën serbe, në vazhdimësi rrëth Kosovës, ata janë mundu të ndërtojnë një qasje se populli serbe është popull hyjnor, se në këtë rast edhe pakica serbe në veri të Kosovës. Dhe këtu, kur kemi të bëjmë me serbët e Kosovës, Vučić orientimin e vetë e ka për të drejtat e serbe në veri të Kosovës, në Mitrovicë. Pak flet ai për serbët që jetojnë poshtë Ibrit. Ai po tenton të ndërtojë një pakicë hyjnore në Kosovë, ndërkohë që shqiptarëve t'i mohoi edhe të drejtat elementare. Dhe me të drejtë, zoti Kurti e ka shtruar një kërkesë që nëse ky problem do duhet në Serbinë të zgjidhet në kuadër të parimeve të pranuara të përbashkëta, atëherë duhet pranuar edhe fakti se parimet kanë vlerë universale. Ato nuk mund të kenë vlerë vetëm në një skaj të Kosovës, dhe në të mos kenë vlerë në pjesën tjetër të Serbisë ku jetoj pakicat, si në mos ku jeton pakica shqiptare. Pra një politikë të lënë ja tha dhe një deputet sërbë të drejtën se gjdo plan të cilin e ka refuzu Serbia ka qenë mëj mirë se ajë që ka arë më vorë. Të ndaj, Vučić duhet këtë parasysh edhe historikun e gjitha planëve të drejt tashme rrëtë Kosovës dhe të marë parasysh realitetin jo vetëm në Kosovë, por edhe kërkesat të shqiptarëve nuk i në Preshevës, sepse nuk mund të këtë një marveshje, nuk mund të këtë një faqe të qëndrueshme në Balkan, deri se Serbia vazhdon të diskriminoj, vazhdon të shantazhoj, të friksoj, kërcnoj pakicën shqiptare që jeton në Luginë Preshevës. Zoti Gamberi, si e shikon qasjen e Kurtit në këto momente, sa i përket asociacionit, apo një marveshje bazuar mbi një plan franko-gjerman-europian, si që përquat së fundmi. Ju e keni takuar, zotin Kurti, pak ditë më parë. Po, unë e vlerësoj pozitive fakti që zotin Kurti e mbronë qëndrimin e reciprocitetit, respektivisht dërtimit të parimeve që do të vlejnë për të drejtat e pakicave. Është plotësisht i arsyeshëm qëndrimi i tij që nëse do të ketë marrëveshje për bashkësinë e komunave serbe, ajo të ketë pjesë e marrëveshjes finale, kuadër të cilës pra do të definohet qartë raporti i Serbisë, normalizimi, raporti i Serbisë me Kosovën e normalizimi i raporteve në mes shteteve, dhe natyrisht zoti Kurti i duhen dhe Kosovës, që zoti Kurti i duhen garanta të fuqishme se pesha e shteteve të Bashkimit Evropian që nuk e njeh Kosovën do ta njohë, dhe se Kosova këtë një datë të caktuar që do të bëhet antare. Kujtoj, por duket sikur ka një përplasje zotit Kurti me Shtetet Bashkuara apo Bashkimin Evropian sa i përket qasjes së tij dhe mënyrës se si duhet ecë përpara Kosova. Na tash kemi një hori për atë që ka ardhur një propozim që quhet plani franko-gjermane, që në vërtet është një plan evropian apo një plan i koordinuar mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo është faza kur pritet të fillohet bisedimet. Nëse ky plan është një platformë ku ata të cilët do duhet punohet, mendoj se do të Kurti me të drejtë mbron qendrimet e veta se Kosova duhet të di se çfarë merr nga gjithë ky plan. Se Kosova duhet të insistojë jo vetëm për interesat e saj, sa ajo duhet të interesohet edhe për pozitën e shqiptarëve në Luginë Preshevës dhe se ky plan mund të jetë një bazament i mirë që të ndërtohen parimet e tilla që të vlerës universale që do të vlejnë edhe për komunitetet brenda teritorit të Serbisë. Ju e vlerësoni me të drejtë faktin që zoti Kurti kërkon reciprocitet edhe me shqiptarët Luginë Preshevës, por jo për herë të parë ka artikuluar këtë zoti Kurti publikisht të paktën, por Miroslav Lajça ka hedhur poshtë
ekzistencën e një dokumenti ku kërkohet ky reciprocitet. Dhe të presim të shohë të dalë në opinion plani Franco-German, të shohë se shpar përmban në e platformë, por me aqë sa unë jam informuar se këtu parashihet vendosja disa parimeve. E që thash parimet në të drejtë ndërkombëtare janë universale, ato nuk mund të vlejnë vetëm në një skaj të caktuar të një rajoni të trazuar. Ballkani Perëndimor kërcënohet nga një konflikt i mundshëm mes Kosovës dhe Serbisë. Ballkani Perëndimor në vazhdimsi e kërcënon Serbia me aventurat e saj në Bosnë, në Maltezi, prandaj është domosdoshme që çfarëdo parime që vendosin në raport të dy shteteve duhet të jenë të vlerës universale, sepse koncepti i botës serbe, të cilën e propagon Serbia, jo ndoshta vetë Aleksandar Vučić, por eksponentët e tij politik, është një koncept për të cilin Serbia po tenton që përmes paticës serbe, kudo që jetojnë ata, të ndërhijë në stabilitetin e Ballkanit. Kjo është sot drejt për drejt shkon në interes të Rusisë së Putinit, cilës i konvenon një konflikt në Ballkan për të rrëfyer vëmendjen si që e vlerësojnë shumë analistë nga lufta në Ukrainë. Pra ndaj edhe është me rëndësi që vendosja e vlerave dhe standardeve që do të jenë universale, që do të flejnë në gjithë Ballkanin Perëndimor, të ketë aplikim praktik pra në tërë territorin e Ballkanit Perëndimor, sepse ajo është rruga drejt një paqe të qëndrueshme. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit. Ju keni mundësi kontakti me deputetët e parlamentit serb jashtë kamrave dhe jashtë asaj sale? Vërtet mendojnë ato që thonë në media publikisht, apo i kanë thjesht për propagandë, për të marrë vota, për elektoratin e tyre? Tema e Kosovës është një temë e cila në 30 vitet e fundit përdoret për të mobilizuar elektoratin e djathtë në Serbi. Thash se pa marrëveshje me Kosovën dhe Serbia nuk mund të jetë demokratike, sepse Kosova po është një temë e cila po i mobilizon bashkërisht dasht e padasht edhe pushtetin, edhe opozitën, atë që sot e kemi të djathtë, e cila sipas meje shërben vetëm si një dekor për të dëshmuar se Vučić është më demokrat se sa ata që mund të vinë nesër, dhe opozita e cila quhet pro-evropiane, e cila ka qëndrim të qartë se Serbia ka vendin në Evropë, rreth temës Kosovës nuk guxon të deklarohet publikisht siç deklarohet jashtë kamerave. Sepse ata e kanë të qartë që Kosova është një shtet i pavarur, se e vetë një mundësi të cilën Serbia sot e ka në Kosovë është të angazhohet për të drejtat e sërbëve atje, por nuk ka kurrë kuptimi që Serbia të vazhdoj një betejë të humbur që Kosova ta kthej në jurisdikcionin e vetë. Prandaj, ata janë në luftë për vota, ata janë në luftë për një elektorat i cili është i djathtë krejtësisht për faktin se në 10 vitet e fundit, sa është në pushtet, Aleksandar Vučić është tentuar të ndërtohet një narrativ anti-shqiptare, një narrativ anti-Kosovë, aq e fuqishme sa që se cila partije, cila deklaron e qka rrëth realitetit e gjithu të Kosovë rrezikon të shuhet, ashtu si që shuh gati partia e Qedomir Jovanovic, i cili ka folë publikisht dhe hapur për fakti që Serbia duhet të lëjë Kosovën. Por, a ka influencë të Rusisë në këto qëndrime agresive që kërkojnë të mbajnë të ndezur tensionin mes Kosovës dhe Serbisë? Pa tjetër, Serbia është e varur nga si Rusë. Partia Socialiste Slobodan Miloševićit, të cilën sot e Udhëheqësia Dačić ka lidhje të fuqishme atje dhe ajo është partnere e koalicionit të Aleksandar Vučić. Pra, ndikimi rusë në Serbi është i madh, për faktin se ndoshta në Serbi sot Putin çmuhet shumë më lart se sa vetë Vučić. Kjo ka ndikuar se tash në këtë ka ndikuar narrativa që Aleksandar Vučić e ka ndërtuar dhe tash ajo që ka ndodhur në parlament fundi në fund është një çmim të cilin Aleksandar Vučić e ka paguar me një narrativ anti-shqiptare, me një narrativ anti-evropiane, anti-BE, anti-përëndim në vitet e sundimit të ti në Serbi. Ju falenderoj shumë që ishit sot me ne, ditë të mbarë. Faleminderit.